për herë të parë pas 7 muaj që nga fillimi i pandemis, Arabia Saudite po lejon besimtarët që të kryen lutje ditore në xhamin e madhe të Mekës. Në mars, autoritetet saudite ndaluan hyrjen dhe kryerjen e lutjeve në Masjid al-Haram, në Mekë dhe xhamin e profetit në Medinë, ndërsa televizioni shtetëror saudit raportoi se një lutje e përbashkët mëngjesin e të dielës u mbajt në tempullin e shenjt në Mekë. Institucionet saudite gjithashtu postuan në Twitter fotografi të lutjeve. Që nga 4 tetori, peligrinazhet u është lejuar qytetarëve saudi dhe musliman që banojnë në atë vend. E ndërkohë, muslimanët të huaj u njoftuan se do të mund të kryen ritet fitare në fillim të nëntorit, ku xhamit në Mekë dhe Medinë do të hapen me kapacitet të plotë.